Kompleksi Amina do t'jetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do t'jetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kaqe, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhën moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do t'keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjërat tuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon sa po të bleni banesën. Ariani Company. Nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të suksesshëm. Mirëmbrëma. Jemi nga studio gazetes Demos me një personalitet politik dhe ushtrak, një ndër krejt e Lëvizjes Popullore të Kosovës, themeltari ushtrisë krimtare të Kosovës, po ashtu njëkohësisht pjesëmarrës në shumë aktivitete të rëndësishme nga Lëvizja e viteve 80 deri në konferencën e Rambujes, po ashtu me pozicione të ndryshme politike edhe pas luftës, pra në dy dekadat e fundit. Me ne në studio është deputeti Zoti Gjavit Haliti. Zoti Haliti, mirë se erdhët në emisionin Demos. Mirë se u gjeta, urime është, për emisionin. Faleminderit shumë, është nësi t'ju kemë në studio, po do t'fillojmë në tipin in medias res, pra në thelbin e ngjarjes konkretisht. Ju keni pas disa atentate, dhe herë mdalin 8, herë 9, herë 7. Po, pra se me i shpjegu këto për cilat keni folë në detajet disa raste, mirë, po kërkoj pak ma shumë detajet. Pse ka ndasht të vrasin Gjavit Halitin? Janë dy loj përpjekjesh, du të them. Këta, në mëndë, saj përket përpjekjeve të udbës, mendoj që janë faktuar edhe në intervistat e punonjësve të shërbimeve sekrete të Serbisë, edhe pse akoma nuk ka në një dokument përveç deklarimeve publike që i kanë bërë përmes intervistave, nuk ka dokument arkivor, por ajo që përpjekja e parë ka qenë kohën kur pas arrestimeve të vitit 85 në Prishtinë. Nësa përpjekja e dytë që ka qenë më e sforcume, ka qenë minimi banesës time në Cyre, dhe këte, si pas deklarimeve që ka bërë shefi i UDBS për veprim jashtë, këtë vendime ka marrë Petar Graçani, njësh ministër i mbrojtjes, së bashku me Slobodan Miloševićin, pas informimit që o ka bërë UDB-ja, në shërbimi jashtëm i UDB-s, lidur me pregaditjet që janë bërë për ta vrarë Slobodan Miloševićin. Do thonë, aq niveli i lartë ka qenë e orkestruar atë njëra prej atentateve, pra, sa që a marrë shtabi dhe Kosi dhe shtabi përgjithshëm, pra, po them, serbe. Tani unë nuk i di si kanë funksionua ta, por atë sa kam mësu dhe sa kam marrë vesh, atentatet ose goditjet e tila nuk janë bërë asniherë pa miratimin e nivelit më të lartë shtetit. Dhe më thanë, në kohën e Titos ka vendosë Titoja, në kohën e Slobodan Miloševićit ka vendosë Slobodan Miloševići, në rastin tim në takim kanë qenë Božidar Spasić, Petar Graçanin edhe Slobodan Milošević, në takimin në të cilin i ka raportuar Božidar Spasić këty në dy titularve dhe këta kanë marrë vendimin. Do thonë në bazë kësaj shihet se ata kanë vlerësuar një rrezik shumë të madh personalisht për jush. Varet si e kanë vlerësuar ata, por ajo që është deklaruar, para po them publikisht, nuk di më shumë, është ajo që ne gjoja kemi bërë një përgatitje. Por, diçka të tillë, në ato nivele dhe me ata njerëz, nuk ka pas asnjëherë. Flisni përgatitje që këtoni me herët për
Shko, në deklarimin e tyne është thënë që ne kemi bërë një konferencë, një takim dikon, mbledhje, të fshet, unë, Gjafer Shati, ky Emil Kastrioti, Emin Fazlia, edhe Enver Hadri. E vërteta është që ne s'kemi majtë asë njëherë. Asë për këtë qështje, për asë një qështje tjetër, nuk kemi majtë takimit për bashta në këto nivele. Unë i kam njoftë të tretë personalisht, por në ledhje dhe takim, në biseda, për qështjet e tila s'kemi majtë. Si pasoj e ndoshta një urdhri përveç që ka qenë një akuzë kështu ndaj jush, ndaj katër jush? Ata e kanë ndërmarë këtë akcionin interesant ka qenë. Paraprakisht ata kanë shpërnda një trap në të cilin kanë kompliku përplasjet në mes të grupeve shqiptarve. Në një trakt ka qenë me fotografinë në Verhojgjës, me ato lullat e famshme, edhe nëmën të marxist-leninistëve të Kosovës. Tani, kush e ka lexu këtë Božidar Spasiqin, a je merë për sipër që kanë qenë edhe specialistat e asoj fushës, kryesisht që kanë impliku dy lloje emigracionesh, emigracionin kroat që i kanë përçanë me zveti, edhe emigracionin shqiptar. Dhe mas kësaj, kanë ndodhë goditja o të thëtë, kanë desht e kanë gjujt një bombe në banesën e Gjafer Shatrit. Në Gjenevë, bombe e cila nuk ka është futë mrena, është këthy nga gjamja apo nga jo roletna, nuk e kam të qartone, por e di që është këthy e ka eksplodu në tokë. Dësa, vendosja eksplozivit në banesën time, ka qenë policijat pak, nësi që ka thënë, kush janë këta persona që bëjnë këso loj bombash. Nën ka qenë një eksplozim shumë i fuqishëm, dhe ka demolu pothuaj se krejt ndërtesën katërkatëshe, por banesën time, banesën për balë, dy banesat poshtë me edhe dy si për me janë bëtë pa banushme, ani për të mos i përshkru detajet. Dhe fati i fëmijëve të mi ka qenë që unë s'kom qenë banesë. Sepse zakonisht ka qenë edhe koha e lajmeve, se ata e kanë analizu mirë këtë. Në kohën e lajmeve normalisht që në vendin ku ka qenë televizioni dhe radiot nuk kanë mujtë me nejtë fëmija i konë qenë. Ju nuk keni pas informacion para prakisht, sepse vetë në tyre juve... Qysh me pas, jo, unë atë natë nuk kam qenë shpi, por... Jom nisë me babën tim që mas jom ikun nga Kosova, a i ka qenë punojnës, ka punu në Gjermani. Dhe e kanë marë pashaportin. E kanë lodhë shumë. Kur ka ardhë, a i ka qenë realisht pa fuqi. Mas 5 vjetë, e kanë këthy pashaportin dhe më luti me shku me të në Gjermani, me këqy, me ndonëte që prapë mund të këthejet në punë atje. Në fakt, mas 4 vjetë, atë të prishën dokumenta dhe s'ka mujtë kur me e. Kur kam dalë, kam pa njerës të quditëshën mesin e tynë dhe një femën që është sjellë sikur me desh me mjosh. Tani, unë i pa në makinë isha me babën edhe normalisht ecëm atë natë, ata kanë thirë pak ma herët në telefonë. Dhe në telefon është lajmëru vllajin, se ka qenë aty Haliti. Dhe pak minuta, mas i ka folë, se zonin e kemi pas identik, nuk ka mujt, asë mundet dikush me dalu kush po fletë. Edhe ka shpërthyja, ja? Pastaj, kanë thirë edhe njëherë në telefon, mas shpërthimit. Edhe kanë qesh, që ishë më ka thonë vllaj. Dhe pas taj, më thiri, tha, kështu ka ndohë, tha, shë si është puna, tha, na mendum që ka eksploduaj radiatori i banesës, a i që e nxenë. Po, aty ka pas një shpërthim vërtet
ajo eksplozivi kishte qenë i mushur me shumë aso asi saqmeve të mëdha që janë të çelikta. Dhe derën e dhome se ka qenë krevet që vajzës time në dhomen tjetër atje të vogël. Kuzhina ka qenë kretë e bome, korridori. Dhe atje në atë, se Gjermanët i thënë shtube, në salon ku kemi ne, dhomen e nejes, e kanë humë fuqin ato në për, duke u përplasë në për murët e korridori. Dhe ka ra nga ajo eksplozivi, ka ra ajo tavoni që ka qenë me drasa, me lamperi që i thëjmë ne, kanë ra gjitha poshtë, por nuk ka pas të vrapë. Ty përmendet Ranko, Gërgjyq, Mirslav, Paravinja, i keni takuar, dini gjë për ta, a janë të vërtet këta që kanë marrë pjesë në... Ata janë të incizu me kamerën, dhe ata i ka zbulu policia Zvicrës. Dhe në një moment është një gazetë intervju ka qenë e Beogradit, dhe unë e mora me, zakonisht i kom lexu tana herët ato revistat dhe një gazetë me siguri ditore që ka dalë, kryesisht Ekspres Politika që ka qenë ma atraktive dhe ka pas ma shumë informata dhe pashun këte si artikull dhe meta sepse i jepte shumë dhëna. Në kom shku të kaj shefi që ka pas landën tonë, landën e asti rastit, e kom thirë dhe dole me pi kafe, thash unë e kam një revist, e dërzova, thash unë s'po them kur gjo, thash po besoj që mund t'ju hyjë në shërbim për hetime. Që ta mërmenja ta, pëse kanë shkru kështë? Thash mu po ma mërmenja që këta kanë podojnë me mshef dikant, me fshef dikant. Sepse në atë revist nuk i përshin emnat e Ranko Gërgjyq dhe Miroslav Paravinja, po i përshin dy emnat tjerë. Ka një Beli, edhe një tjetër që kësi grupe të Arkonit që në konë dhe të njoftën, po cilët në luft ishin vra, ose mas luftë, dikun me njëherë, mas luftës në Bosnë ose gjatë luftës. Edhe, tha brava, tha ne kemi dikon në burg. Këtë Paravinin e kishin kapë në Holandë, bazuar në regjistrimin që e kanë bërë me kamera në hymjet të shpistime. Dhe me thonë se kom ditë që ka kamera, se s'ka po kamera, po si duket ato kanë vendosë, ku di unë, ata kanë thënë që kemi vendosë për diken tjetër, jo për Gjavitin, por për diken që ka qenë në hetime. Po së është mërënësia, ja? Mërënësia është shumë që shërbimi zvithran, ose policia zvithrane, policia kriminale, ka arrit me zbulu personat që kanë vendosë ato, dhe mi identifiku me emna, edhe me mbi emna, edhe nga vinë, edhe pse ka na. Dhe tani më kom pas një përplasje me prokurorin e përgjithshëm të Zvicrës, i cili, unë e kom pas një kumtese, kom shu publike, i cili pa deklaru që kjo është një konflikt mes grupeve të emigracionit nga Jugoslavia. Dhe tani, nësë kishim kur farë konfliktet të përmasave të tila, dhe unë e bona si reagim. A i doli me një reagim tjetër prapë, dhe unë komendu që grupet të ndryshme, po si kom e identifiku se të kush janë grupet. Realiteti është që po besoj që ka pas një marveshje që të mos bëhet e madhe, ose të bëhet skandal politik edhe për Jugoslavin, por në këtë rast edhe Zvicrat mos
ndikohet nga nga emigracioni për cilin ndoshta interesin e ka pas më të vogël se sa raportet me Jugosllavinë atë. Dhe nuk është vetëm ky atentat, por ju kur flisni për këto flisni edhe për njerëz të cilët kanë qenë afër jush dhe që nuk i ka themi kanë marrë urdhra nga Miloševiqi, as nga Gracianini, as nga të tjerët, por megjithatë keni informacione. Rasti të tim atentati ose atentati, me, sepse atentat ka qenë me 7 nëntor të 85 në Prishtinë. Pra 7 vjetë ju thoni që unë do t'i zbuloj me emra dhe të flasë me emra. Po, është, unë do t'i emrat kush ka qenë aty, po. Shkon, unë kam qenë me 4 nëntor, po du me thënë se më kanë pytë ca provokator kështu, për mes portaleve, pe cilit burg ke ik, unë s'kam ik për i burg, unë kam ik për i banesës. Për i banesës jam shu nga kati i tret, jam shu në balkon katin e dytë dhe kam cy, ka qenë fati im që s'ka pas mra për banesës polic. Balesët kanë qenë të dera të prit me thy dera. Po, s'është me rëndësi. Me 7 nëntor, unë kam pas takim të caktuar me Zenon Muriqin, një aktivist dhe në pare një celule të organizatës sonë, të cilin e kam ngarkuar për gjithë banesë, sepse na kemi pas mbetur në ilegalitet, bikon një 7-8 veta, për afërsisht kështu. Dhe pastaj kom pas me u taku me Gjavit Hazirin, mrapa restoran Rugova, tek një rrugicë ku takuashim zakonisht, gjatë aty në ditë. Dhe në një rrugicë, duke ecë me Zenonin, s'po hynë detaje, se i ka shumë detaje dhe që janë interesant, në është asë për publikun, është rrugica që në këtash që të nxjerë ka palati i sporteve, që ka qenë atërë, kështu i thëjshë. E pash rruga ishte si shumë qëtësi. Dhe një moment, mes të rrugës, vinin dy veta kështu, poshtë. Në fakt, unë e jetova deri një farmase që mos kemi për cilje. Unë ala e them këti, thash, pëse s'na i të sonde, kishim pi qaj, me i denë që jemi dikun aty me banes. Edhe thash, ka dhe këthejemi masë, se s'pon pëlqen rruga, rrugica s'pon pëlqen, që të si, shumë ha dhe këthejemi masë. Edhe jemi këthy. Kër jemi këthy, kam pa Gjavit Kuqin edhe këtë Klokoqin. Këni fjarin për Ibush Klokoqin? Ibush Klokoqin, po. Që janë pozicionu, i kom thonë këti ikse marum. Edhe unë jam këthy, me njëherë dhe kanë kërsi të anë. Bambum, njeni është rëzu para meje, pak më tutje, po është e kompaci është rëzu, edhe unë kam këcy në borin në shpije, pastaj atë e kam spjegu disa herë se si kam shku dhe jam strehu dikon në një familje në dyës të Lapit. Dhe kjo ka qenë. Pastaj, doli një komtes që është plagos një oficeri asaj, ka plagos një terrorist, ku di unë në anekli. Dhe më thonë, edhe ju keni shtenë? Edhe ju keni shtenë? Jo, s'kom pas farë armë. Farë armë. Ata njeni tjetër në kanë vrë. Njeni tjetër? Po dhe. Njeni tjetër? Po sigurisht se ata kanë shtika, unë e... Menimi 1991, në bënë për shtypje, kur ju e identifikoni vetëm me Novkën Zoki, një krye protagonisti u dhe besë, kush është ky Zoki? E ke identifikuar? Unë e kam identifiku para disa ditës, e kam lexu një libër që e ka shkruaj, dhe duke i lexuar kompetencat që ka pasaj, edhe në Kosovë, edhe në Beograd, ka menu që është
personit që të cilin e kanë quajtur Zoki. Edhe e kam dërguar fotografin nga kopertinat e librit, ja kam dërguar një personi i cili ka pas e kanë lut, dhe janë përpjek me e qut në bota kim me mu, ose në Itali, ose në Gjermani, por ka, i kanë thënë që në Zvicër jo, me idejnë që me më kidnapu, sepse Udba ka vonë veprimet të tila shumë herë. Ka kidnapu emigrant, është e njoftën për atë punë, jo vetëm ata, po dhe shërbimet tjera. Po fletë me inicialet se ne. Ke? A, nuk mund të athem emnin. Nuk mund të atëm emnin, por kjo ka qenë e vërteta, dhe ajmë ka rezultu që është Zoran Mijatović, ish shefi qendrës e Udbës numër 1 në Beograd, ish i dërgumi i Federatës Jugoslave atëherë, qaja që ka qenë vitin 91-92 që ka vepru në Kosovë, kryesisht ka mbulu Ferizajn edhe Prizrenin, që të zonën Shtimjen, ku dhjo në Brezovicën, këtë pjesë, po e them nga ato që kam ledzu në librin e ti. Dhe pastaj është emnu si shef i Bias për hetimet nëj UÇK-s. Më thonë, akoma funksional, përgjërsa i ka botuar një libër... Tani, ai... Po fletë për librin që e diskutua ma herët... Me sigurit që gjallë është, por nuk e dija punona, është në pensiona, unë se di tani. Këto janë disa prej tentime, po ajo që farë në bënë përshtypje, kur janë të përmendur me emra, në fakt, me iniciale shumë të involvum, sidomos pas lufte, dikun thoni citoj angazhimi dytë nga Pia dhe Lapi, me iniciale krejt urdhruar nga shokët e mi për cilët kam ngrënë bukë me ta, po flas për pas lufte, si shpjegoni këte, da keni mundësi të ne apni një sërim pak matutje, me që na keni përëmtuar për opinionit publik. Tani nuk është e letë për të thënë të gjitha, por është e vërtet që ne kemi pas një përqamje mrena LPK-s gjatë luftës, dhe ato përqamje kanë qenë të reflektuara edhe në teren. Por pas lufte, ka pas akuzat të llojeve të ndryshme, kundër me, kryesisht, të cilat janë botu edhe në mediumet Kosovës, bile edhe janë marrë edhe nga shërbimet e ndryshme të jashtme, të cilat janë botu qofshin si raporte, qofshin si falsifikim të njerëzve të veçantë, të cilat kanë njoftë gjuhën dhe kanë botu si raporte të BND, si raporte të KFOR-it, ku dhjo në rdo. Por, kanë qenë disa përpjekje për të më likvidu. Unë i di njerëzit, i di porositësit, i di kush ka pas me ekzekutu, dhe unë mendoj që kryesoria ka qenë me ufshet disa të vërtetat që unë i di. Ose me ufshih rolin në qështë që kanë bojnë me të arriturat në Kosovë. Qëtër se me thonë që i kom pas dikuj bërqë personalisht, që e kanë damtu diken në Kosovë, unë jam dakord. Por nuk ka aso rastër që s'munët kërkush me thonë që e kom damtu jo një njeri, po as kënë heqë. Mirë, po, Zotë Jaliti, për ju ka pas akuzat në ndryshme. Natyrisht që pretendimet për të kryur edhe ke pas atentate, pas lufte, dhe do e përmbyllin këto, cila prej akuzave të tila
që i quni të shpifura dhe me tendencat e tila, ju ka dhim të mas shumë ti, prej akuzav që ju kanë berë. Mu? Po. Po. Nuk është puna që më kanë dhimë, por nuk e kam besu që njerëzit mujnë me shpif në për masat e tila. Që unë e di, unë jam në politik, por edhe këto veprimet e fushatat të cilat kanë të bëjnë me një proces, gjithmonë janë të tila. Gjithmonë duhet me gjithë një protagonist që e kanë zi, po e zonë, u që kënë. E normalisht që ata që kanë organizu veprimet e tila, ata kanë zi. Unë s'kom organizu asë njëherë. Dhe kjo më ka dhimë, që janë përpjekur që përmes meje të nëzinë u që kënë. Ose veprimet të cilat e kanë zi u që kënë janë përpjek të milion mu. Ata protagonistë që i kanë zi. Dhe ka pas një levizje, një përpjekje permanente deri vonë, që nemen takmarjes që unë e kom vra njenin ose e kom vra tjetrin, me më godit dhe me thënë që ja e dënumë se ky ka bërë, e ka vra X-in ose ka sabotu. Për shumë akuza ma interesant është që unë kom sabotu armatosjen e ushtarve të UÇK-s në Kosovë. Po mirë, tash unë e pysë vetën dhe po të pysë edhe ty edhe opinionin. A ka dalë dikush që ma ka mundësu mu armatosjen e poplit dhe unë e pas kom pas dora shumë me armatos? A mi ka sjellë kush ato armë dhe unë i kom nalë dikun në ndoni depo, i kom shilë me qelë. Edhe s'kom deshtë me udhanë luftarve që kanë luftu për në që këtë. E keni fjallën për akuzën për Ilir Kunoshevsin, a për qëfarë? Jo, po them... Kur dihen në ati vrasësit? Po them për sabotimin e armatimit. Nërsa që i përket Ilirit dhe Ahmet Krasnishi që kanë qenë akuza kështu hajt, se e kapë, ato tash dirë, unë e kom zbulu kush i ka vra me atë Ilir Konushevci, nuk e kanë zbulu ata. Pas i keni dhonë 30.000 marka, dolar? Po, marka. I kom dhonë, dikujt, edhe më ka spjegu në detaj. Dhe dihen tash vrasit që janë Ilir Konushevci, por një nuk e përmendi ju? Dihen, ja, unë e përmendit gjithë, dihen, po atë, unë e kam bërë një reagim ndaj deklaratës asaj Zylfie Haklaj, e cila njenin që ka qenë prit nuk ka pas sjef me përmen. Por të dhënat janë botu edhe të koaditore, edhe të disa mediume, të cilat i japin emnat e njerëzve të cilat kanë zënë pritën, për të amore armatimin dhe për të nashit prapë. Tash për kjo histori dihet, edhe Mirfili dihet në dhe vrasësit, madje ju keni ngritë edhe një aktakuzë ose krishtu. Ja, unë e kam kërku që të hetohë me dhe unë. Që të hetohë edhe ju, do thonë për rastin, për dy rastet. Po me gjitha të rasti me që imi këto dhe u diskutu, së zdo doja t'ju e kënejna prapë, rasti Ahmet Krasniqit ju konsiderohi prej njerëzve më mandikin në Tiranë. Njëriu që më shumë ti konsiderohi që din për ushtrinë shqiptarë të Kosovës, sepse jeni prej themeluzve të saj, me vonë do të diskutojmë. Pastaj relacion juaj me shërbimin informativ shqiptar, jashtëzakonshëm i ngushtë, dhe është e pa mundën të paktën shishi dhe në kohën kur ka qenë fatosklosi dhe një diskutim që bëhet, ju e të regoni dhe refeni vetë dikun që njëriu që ka pas vrasin se Ahmet Krasniqit ju ka telefonuar a i drejt për drejt, të më thonë. Të pak të një indikacione mund të keni. Në qovë se ka qenë Fatos Kljosi mra pa vrasin se Ahmet Krasniqit, atëherë e kom vraunë.
nuk po thonë. To janë gënjeshtra, to janë gënjeshtra të njerëzve të ligjë. Fatos Kljosi nuk ka qenë person, ai është akademik. Ajo është akademik, si pas ka mundësi një akademik me umarë me... Nuk është thënë kështu, nuk është thënë kështu, po por, është thënë që ka informacion, shërbimi informativ, do më thënë mund këtë informacion, kjo është hipotezë. Unë besoj, që si kur të kishte informacion Fatos Kljosi, konkret, për personat që kanë kry vrasin e Ahmet Krasniqit, besoj shumë që sot do të ishin paragjyqit. Ose do ta kishin kry procedurën gjyqësore. Fatos Kljosi më ka thirë me më pytë ku jam dhe mos di gjë une, dhe më ka të regu që qa ka ndodhë. Na kemi qenë një përqef tonin, dikon, të Gjeli, është kon, edhe akoma është një restoran e tilë që quat Gjeli, Tiranë, që aty e kemi qenë 4-5 vetë, mos t'i përmeni me emna që i këmë përmeni dy tre herë. I keni përmend, e keni refyukte, e të ndalim këtë e mërët respektiv nëse ka mundësi. Por qështja vrasës Ahmet Krasniqit, unë nuk muj me akuzu kërkan. Por po besoj që edhe po du me u deklaru që ata që kanë bërë gabim. Kushdo që ufshin. Edhe ata që kanë menu që po e vrajnë për trahti, edhe ata që kanë menu në qofë se janë ish kolegët e ti që kom dëgjuhë dhe akuzat e tila. Por, unë edhe për këtë rast, jam i hapun para se cilit organ që mund me pysh. Këta me vite, këni thënë, zotë Haliti, të këthejm të lutëm në retrospektiv, të këthejm të pikë edhe formatit të emisionit aktiviteti të tonë se kënë njës dikun vite, në fund vite për 70. Ne ju njohim, dhe thonë, vetëm pas pjesës, sidomos pas vite 90, 91, 92, dhe thonë, kur delin s'kenë paka shumë. Shiko, njëriu besoj, pakten për vetën time, po flasë, nuk mund të filloj aktivitet të tilë, në qovë se nuk e ka trashëgjën. Është fështirme. Por, unë kam linë në një familje që në nësime ja kanë pushkatu dy vlezër partizante Titës. Ja kanë kalë shpinë dhe i kanë leonë edhe pa kulë, ja kanë marë edhe baktinë. Dhe me ta janë pushkatu edhe 24 tjerë në fshatin ti. Nga anë e babës, ne kam pas, po të them, është e njohun edhe në proceset gjyqësore. Grupi i balistëve që quhet, që ka qenë në fshatin tim, të mbledhën nga Rozhaja, Novi Pazari, Peja dhe Istogu, kanë qenë të vendosën fshatin tim dhe kanë pas një shpela e Bozdanit, dhe kanë bërë një luft, në cilën janë vra disa të ashtuqyjtën partizan, të cilët atëheri kanë rrëthu. Dhe disa prej tyne kanë ik jashtë, dhe disa janë dorzu në një moment, vitin 26, kur kanë qenë të rrëthum, me gra e me fmi në shtedim, me qëllim që tu e di që ata fund janë vetëdijshëm që me shtin gra në fmi nuk shtin dhe i kanë detyru mu dorëzu. Dhe në fund, e kom kushërin tem që është Helmundburg dhe i kom pas migjen e babës kushërin njerës të cilët kanë vepru me ta të vendosun në Turqi, në Stambol, si emigrant politik. Në Angli, në Gjermani, që kanë qenë këtë njës tonë të afërt. Dhe unë po them si 16 vjeqarë, kom nejtë me ta, në Etilerë ka qenë një qender e migracionit të financuar nga Amerikanë, të cilët
Sot unë nuk e kuptoj, qysh kanë pas nerva ata me nejt me një djallë 16 vjeç, që përveç që ka pas urrejtje të trashegume nga lot e nonstime, mas pare, nga lot e gjyshës sime, nga lot e plakave që kishin me të veja, dhe flis një qdo dit, për sakrificat të tyne si kanë qu buk me ngrën balistat në shpil, normalisht që formimi bëhet fillon por edukimi politik. Mënyra se si duhet funksionuar dhe si duhet me vepru ndryshon sipas kohës. Dhe ajo që un mund ta quaj është takimi me këta që ishin në Stamboll. Dhe do të thoja edhe takimin në Bruxelles që kom pas vitin 74, besoj. Kështu ka qenë, me një grupë emigrantësh të cilët kanë qenë vendosur atje. Unë kom shku për vizitë një shok, kom pas një shok, Haxhi Nezire i Randafsit, dhe jemi taku edhe me emigracionin e Shqipërisë, edhe me emigracionin e Kosovës. Por me kohën, këtu ka pas refleksionet tjera në Kosovë, sepse emigracioni i djath, ose e djatha, nuk ka pas në një mbështetje mrena Kosovës. Gjithçka në levizin patriotike në Kosovë edhe revolucionare ka qenë orientume ka Shqipëria, jo ka emigracioni. Prandaj, në një kohë jam përpjek individualisht. Kam shku edhe në Paris, kam marrë libra, kon në librari në San Michel, një lagje që është, një parti që ka pas libra në kryesisht politik nga votimet e tyne partive të majta. Dhe aty ka pas të gjitha librat nga Shqipëria që janë kanë votuara politike, artistike, këtë avion. Me gjithat, ju jeni involvu ose keni hyrë në një organizatë, ka një datë, ka një vit, ka një kohë. Unë në organizatë kom hy për herë të parë, kom hy në OMLK si organizatë. Organizata Marksiste-Leniniste e Kosovës. E Kosovës, kom hy... Keni kontaktuar me spari aty? Në vitin 84. Po flitet për 4 nëntor 1984, qëfar për kjo datë? Jo, 4 nëntor janë bërë 4 nëntor 84. 84 është një datë më rëndësishme. 4 nëntor 85 janë bërë arrestimet. Arrestimet do të. E para 85, jo 84. Në 85. Po. Nërsa unë jam liru për i burgut në gusht, dhe pastaj në Prishtinë kemi qenë fqin me një grupë studentësh që kanë qenë canë nga Kaçaniku, canë nga Ferizaj, dhe Skender Ljuzha, një student shumë djali mirë nga Kaçaniku, nga një fshat aty, po me dule e më një fshatit. Unë kom qenë pe goje se kom nalë gojen. Kom bo propagandë ku kom hysh, se kom qyë që apo ndodhë ashtu. Dhe atër ka qenë vepra titistët në Pardal në Enverogjës, po. Dhe ka qenë interesant me mujtë me marrë me ledzu. Edhe pse ndëgjonim se ka pas transmitim të regullt për mes Radio Tiranës, qovë për Shqiptarët jashtë Avdhevë, qovë të në atë emisionin Radio Tirana për Shqiptarët jashtë Avdhevë, qovë për këte në emisionet veçanta, edhe një ditë, po më thëtë, tha që ta mërmenja me mujtë me ta gjithë dikosh. Tha shë ma mërmenja që i ka dikosh. Nëse ishte... Rishtë asë kishtë dalë, akoma komentet në për radio nuk ishtë dalë. Dhe ka qutë i shekën dhe ka nëzirë një liber, liber e vogël. Ato, si duket, e kishin përgatit të aman për... Menzirë për njerës që mujnë me qarkullu maletat o fletat e hola, si ato fletat e që mështilët cigarja, edhe shtypë në bukur, edhe, dhe me thonë,
zdi as çfarë të them. Sa u knaqa që e mora. Nërko, më thot një shok do me të taku. O, shok. Në fakt, një ditë më herët, ka orë... Po flasim pasi keni dalë prej Burgu. Po. Dhe ju një Burgos në Prishtinë, pej... Kjo për demonstrata o konë të dhe të njëtën. Jo, kam qenë i akuzun për propaganda në qore. Të dhe të njëtën jam Burgos me 8 prill. Edhe jam majtë në rëhetime, pas taj më kanë dënu një mujtë ditë për kundravajtje për pjesëmarrjen në demonstrata, sepse akuza për propagandën miqësore nuk kishin mundësi me verifiku, edhe pse realisht një shok i imi kishte denoncu pak që na ka dhënë ai libër. 79-ën ajo që aden ka sjell një ose i ka afru këta tutbes me këqyrë që po bëjmë, ka qenë edhe arrestimi Musa Berishës në 79-ën. Nga Dubuviku? Po, sepse unë kom pas komunikim me letra me te, dhe kur jam arrestu 81-ën, mi kanë ledzu ato letrat e pëse a ke do shtu me thonë, pëse a ke shkru shtu, pëse a ke shkru ashtu, dhe këto kanë qenë senet që janë kalu. Nësa u shtarë jam arrestu me 4 muaj... Për dytën herë? Ha? Për dytën herë tani? Jo, ushtarë që kjo. Kjo ishte 81-ën. Masi e kom kry Burgu në ushtri, thash jam këthy dhe spjegova këtë me Skënderin. Dhe një ditë ka ardhë një vajzë që kam respekt edhe sot për te, Elif Elusha, vajzë e re, po e formume, duke i shumë e pjekun. Dhe i ipshin një tjetër, do fa sinjallesh, po ndës nuk e kapa të aman, qa. Pas dhe ditësh, më thot Skenda, tha një shok da me taku. Dhe erdi në banesën time me Gjabir Morinën. Ai e kishte pseudonimin kom harru si bu shtëparacit pandit, o kemi bisedu gjithë natën. Në unë i thash, është mirë, unë jam i gatshëm, por i është mirë me mlion mu vetën. Vetën, mu i me bo ma shumë se me hi kështu në organizatë. Po, thash edhe fjallë ka shumë rëthmeje, kështu që nuk është mirë, muj me damtu ma shumë. Jo, tha, na të kemi verifiku, tha, na po dojmë ti me hynë organizatë, edhe... Pastaj ka ardhë Ilmir e Qica, dhe me te kemi nejtë një nadë, edhe... Mas 2-3 ditër, procedurat i kemi një, kom bo betimin, por... Njëherë e kom bërë betimin, se kom shkelë asë njëherë. Është kjo pjesë shumë interesante, por me interesan në dhëndë në shpjën të thua që dhe vitin nimi pëdalim të ashtë të vitet 90 nga dalë, në vitin nimi 1992 ka ndodhë aksionet të para ushtarake, të organizuara, për flasë kur me vonë keni kaluar dhe në LPK dhe si pjesë i LPK-së. Ndërsa e mërtimi, thua që ka ndohë dikun në të katërten. Juri një intervist shkoni pak matutja, thuni që themelimi informacionit ushtarak ndohë dikun 1985 ose 86. Ja. Informacione ushtarake. Shka, po, akcionet e organizatës sonë, të cilat mund quen akcione guerilla ose si të dush, kanë fillu ditëkun vitin 88. Besaj. Dhe protagonistë aty në akcioneve
dijen i kom thon me emna dhe nuk ka diçka të fshe. Në periudhën kur është kriju LDK-ja dhe këto parti tjera, ne si organizat kemi pas një presion edhe nga mrena, po kryesisht në diaspor që të legalizohemi edhe ne si parti, si levizje, sepse realisht vitet 90-a o me LDK-ja po thuj se është shu si organizat. Janë, është një proces që është njëk, nuk kanë pranu me u legalizu për këtë fakt. Që ka pas akcione, nuk muj me u legalizu sepse mund të dekonspirohemi njëna tjetër. Nërsa akcionet kanë vazhdu, futja e armatimeve ka vazhdu, her pas herë, aqë kur ka pas mundësi financiare dhe kur ka pas mundësi të levizjes. Atëherë kanë qenë protagonist të cilët kanë vepru në këtë drejtim, dhe për futje në armëve kryesisht kanë qenë dy vetë të cilët janë marrë drejt për së drejti dhe kanë leviz në drejtim të Kosovës, për mos me thënë edhe tre, që në Ahmet Haxhia, që ka barë të armatim dhe propagandë, ka qenë Gjani Shalja nga Prizreni, ka qenë edhe disa tjerë më vonë, të cilët janë fut në këtë qështje qik më vonë se sa këta. Kur akcionet që janë kry edhe 81-ën, edhe 82-ën, edhe 83-ën. Për këto akcione nuk janë kry në emër të kërkuj. Është ditë që i mështet LPK-ja, dhe LPK-ja i ka mështet publikisht si akcione, por nuk i ka identifiku si akcione të një organizate që mund quhet disi. Me 17 nëntor të vitit 94, pas një akcioni që u kry hera parë me vendim, zyrtarë. Ne jemi mledhë, si kryesie për LPK-s. Më falë, ku kry kjo aksion? Këtu, në Kosovë. Në cilin vend? Dikun në Drenas. Flitit për rasën në stacion në autobusit në Drenas? Jo, stacion të autobusave, jo. Sëpse thua, dikun në 92-ën aty që u kry një aksion? Jo, tjetër aksion është. Okej, okay. Dhe thonë. Sështë me rëndësi me identifiku me emën, se të nështë ahonë të smëjmë ja që lu të aman. Por, ajo që ka qenë, do me thënë se, është se aksioni është kry pas një vendimi që është diskutu mirë dhe është pjek mirë si vendim për të vepru. Atër jemi mledhë dhe kemi diskutu për emnin. Kanë qenë dy propozime. Unë kom propozu emnin e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe vendimin e ka marrë kryesia e LPK-s. Dhe është shkru komunikata e parë që ka qenë me numër 13, duke pas parasysh që aksionet e tjera kanë të njëjtin zinxhir veprues, për të mos dalë që s'ka pas kush i merr përsipër ato, mendoj që duke marr përsipër ne me këtë komunikat, janë përfshi edhe ato që s'ka pas
komunikata zyrtare të nemen të dikujt. Ta një arsytimi, pse duhet tjetë emni i tilë dhe pse s'duhet të identifikohemi me një grup matë ngusht të një grup i gueril. Është dhënë aty në kryesi dhe është miratu njëzëri vendimi dhe prej atërë është qujtu kështu jasintare Kosovë. Më thonë, ju e një pagëzu si i saj dhe nuk është hera parë që thuhet, por është tashme ju e vetëm e konfirmoni, dhe thuni që edhe ka edhe incizime, gjërime gjatë mbledhje që është... Jo, s'ka gjërime, s'ka, po ka proces verbal. A proces verbal, sepse në një tekst thuhet që jenë propozu dy emra atyre, forcat armatosat Kosovës, të vizet që jenë pare, pastaj në këtë studio thot, Ali Hameti që unë kam marrë një propozim nga jashtë dhe pastaj e kam sillë kam miratu. Jo, s'është është e vërtetë. Do të thonë e vërtetë është që Gjavit Haliti... Unë e kam propozu, kur është marrë vendimi, ka qenë edhe Ali Hameti. Po, ju keni qenë... Ju ka përzi, në ashtë asi, kur ka thonë. Po, zemë që ju ka përzi dhe natyrisht që ajo që farë më bënë përshtypje është që ju në këtë kohë keni qenë në sektorin rëndësisë veçantë LPK. Vitin 1994. Po. Do thonë që i rëndësisë veçantë ka qenë sektori ushtarak. Dhe jeni... Jo, sektori veçantë, është qujt. Do thonë sektori rëndësisë veçantë në krye me Gjavit Halitin, Ali Ahmeti dhe Azem Sylën. Pse i kjo të reshe? Po. Sepse kishtë edhe mjaft aktivist tjerë. Po pikërisht për sektorin veçantë që i bjenë sektori ushtarak. Po tani ne ishim jashtë, ne nuk ishim rana në Kosovë me tregu këtë ju në kush. Dhe sa më ngushtë dhe sa më i besueshëm të jetë një sektor i tillë, është më i suksesshëm. Në qoftë se zgjerohet, sepse ka, shiko, ne kemi një tërpi tonë dhe me ditë gjithçka. Këto e në gjonat që të nuk mundet me pas informata se cili që mund tjetë pjesë një organi politik ose ku ta dihune, sepse nëse del dhe bjen dikur, për shkak gabimeve tua ose të mija, duhesh me dhonë logare i ti ose une. Ideja ka qenë që përgjegjësia të dihet saktësisht në qoftë se në këto situata mundet me pas tradhti. A ka pas tradhti zoti Haliti? Jo. Jo, nuk kisha me thonë që ka pas gjatë kësaj periudhe të ati. Nuk kisha me thonë, ka shumë fjallë, por në kushtet kur është shumë është rritu që këja, mundësia me u infiltru njerës të cilët s'kanë qenë besnik të qeshtës, ose kanë punu për shërbimin e sekret të qoftë ushtrisë, qoftë këtë civilin të Jugoslavisë, atë është e mundshme. Është e mundshme se nuk mund është me përjashtu atë mundësi të e pasë parasysh që Kosova ka qenë Jugoslavi. Dhe fuqia e shërbimeve serbe, edhe i të ushtrisë, që i kanë qenë dytër shërbime, edhe civile, kanë pasë mundësi me fut njerëz të cilët kanë mujtë me informu. Dhe kjo, prapë po them, ka po përshtypje të kjoj libri i këti Zoran Mijatovicit, i cili përshkruan në detaje disa çështje që nështë ajo, unë si kom ditë vetë. Ju keni qenë pjesë e themelimit, ju keni qenë pagëzu si ushtrisë shëndarë të Kosovës, ju keni qenë ishtë pjesë e struktura më të lartë të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe në fund të luftës. Zoti Haliti, në këtë fillim, a kishte komandant ushtrisë qendrore të Kosovës? Me letra po flas, me që komandantët zakonisht emrohen, dhe kryesia LPK-s, sidomos sektori rëndësisë veçantë, të cilën e drejtonit ju, Ali Hameti dhe Azem Syla. Shikon, na, unë kom pas debatësh disa herë, në atë fillimin e parë,
që dikush duhet të jetë komandant. Dikush duhet të jetë përgjegjës I veprimeve dhe urdhërdhënës I veprimeve në Kosovë. Megjithatë, të dhëna ka të lloj-llojshme, më shumë është deklaruar komanda ose komandant në periudhën e fundit, do të thonë pasi kanë filluar bombardimet, për zorën e Dukagjinit në fillim është lajmëruar I pari si komandant me letra edhe me komunikata është lajmëruar Ramush Radinaj, pastaj kanë filluar të tjerë si komandant. Kështu është e vërteta. Tani, unë emna është e vështirë me folë, sepse këto janë publike. Janë publike, kush ka qenë komandanti përgjithshëm, kush ka qenë zëvendës. Kjo është me vonë, po flasë në file, 94, 95, 96, 97. 94, 95, 96, 97, koordinator I veprimeve ka qenë Nait Hasani në Kosovë. Por... Vetëm koordinator. Ha? Koordinator. Kështu... është mërë. Kështu është qujtë. Nga kush I ka marrë urdhrat Nait Hasani? Nuk e di që ka marrë urdhrat Nait Hasani. Po ju keni qenë pjesë dhe me luësit. Ja, në Kosovë kanë qenë autonom veprim. Nuk kanë mujtë me marrë urdhrat ata prej neve jashtë. Ska qenë e mundu, është absurd. Me marrë urna nga ata që veprojnë Kosovë nga jashtë. Nait Hasani ka qenë pjesë LPK-s? Nait Hasani nuk e di a ka qenë pjesë LPK-s, po e di që ka qenë ndërtë partë pjesë UÇK-s dhe ka marrë pjesë në akcionet e para deri në fund, deri sa ka rënë burg, ka thënë 97-ën, ka qenë nivel të koordinatorit, nivel të financusit, që është të vërteta. Ka bërë shpërndarën, ka bërë mjetëve, ka bërë pranimin e mjetëve, shkja. Du thonë, rënja ti, ju t'ini pas të një sektor, duke që ta që e kushtimisht veçant, ashtu si që kam kuptuar që I keni analizu raset e rënjeve, vrasjeve që ka ndodhë para filimit, para 98-es dhe burgosjev, dekonspirime o tjera që I keni pas një sektor veçantë për cilën kemë diskutuar me Zotin Bedri Islami dhe e thotë këte. Si shpjegoni pikërisht në këtë periudhë ku po fuqizoi ushtria qendrore të Kosovës, rënjen e Nait Hasanit dhe pak ditë pas edhe vrasja Zahir Bajazidit rënjen prit. Sëpse ju e keni analizuar, natyresht. Që është e vërteta, ne kemi analizu rënjën e Naitit, dhe ka qenë goditja, një ndër goditjet më të mëdha që ka marrë atëherë, UÇK-ja. Rënja e Zahir Bajazidit ka qenë edhe një goditje shumë e rëndë, dhe ne kemi analizu përgjegjësinë dhe përgjegjshmërinë prej së cilit prej nesh, a ka, a s'ka. Ka pas meta, sa I përket informimit që është dashtë me a bërë Zahir Bajazidit. Po ju nuk mund të thuni që komplet Levizja Popullore e Kosovës, që e cila dhe dash të informoj që... Ja, së Levizja s'ka pas mundësi. Me Zahirin është ka qenë... Një njërë ka qenë kontakt nga Zvicra. Ismeti? Po. I vetë një ajë ka komuniku nga Zvicra me Zahirin. Dhe nuk është informuar Zahir Bajaziti për arrestimin e Nait Hasanit? Unë nuk kam komuniku me të asë njëherë, sepse nuk kam... Da është me folë në telefon, edhe së konë punë e jemi a me folë me të në telefon. Ismeti, tani është
është një shtjellim që është bërë sa I përket informimit të Zairit, por akuza ka të ndryshme. Shumë, ka akuza të ndryshme, por ajo që mund të them tani është se ka qenë ndër atentatorët më të guximshëm në Kosovë, dhe atentatet që I ka kryer Zair Pajaziti kanë qenë 100% të duhura dhe të domosdoshme dhe të sakta. Ajo që duhet me thënë në procesin e gjatë të thaja, të themelimit, sepse në qovë se I shojnë proces verbalit e OMLK-s edhe të LPK-s, tendenca ka pas qenë nga viti 85. Ne kemi pas një organ, qoftë atë ekzekutivin, qoftë politikun, që është qujtë njëni komiteti, edhe tjetëri është qujtë biroja ekzekutive, komiteti organizativi OMLK-s atëherë, dhe kemi pas levizin e masave që është qujtë Levizja Popullore e Kosovës. Por e thash me shurjen e OMLK-s dhe me përpjekjet në vazhdimësi për ta kriju që kënë, meritat në Kosovë për fillimin, për përzgjedhjen e djemve dhe për operacionet në përgjithësi e ka pas kryesia LPK-s në Kosovë, respektivisht kryetari LPK-s Gjavit Haziri dhe Azem Syla. Ta dytë kanë qenë njëni politik dhe tjetëri organizativ në aspektin e krijimit dhe gjetjes së njerëzve. Azemi ka regrutu ata që ju kanë dukë të përshtatshëm. Dhe unë nuk mund të mos e them këtë që ka qenë në planin organizativ derisa ashti ka dalë jashtë njeriu kryesor. Edhe nga jashtë ka pas ndikimin, po të them, jashtëzakonisht madhë, por funksioni mas luftës dhe gjatë luftës ka qenë I tillë që ka një herë dhe përmes zëvendës komandantit ka funksionu. Mirë, po nuk mund të them, edhe mund të mos e kaloj në një rast kur ka të dhënë edhe të shkruara rasti konkret për tekstit të Bedr Islamit, ku thotë ka pas një takim Zahir Pajaziti. Zahir Pajaziti nuk ka qenë LPK, thotë. Zahir Pajaziti është shkuar me një armë dhe është kthyrë herën e fundit para rënjes nga Shqipëria. Që ka thonë? Zahir Pajaziti nuk ka qenë pjesë e LPK-s. Zahir Pajaziti nuk është organizuar nga Azem Syla, sepse thot që ka pas një përplasje të ashpër mes në Tiranë, mes Zahir Pajazitit dhe Azem Syles. Dhe kjo na del që Azem Syla jo të gjithë djemë t'i ka rekrutuar. Mas fari, Bedej Islami që din kur gjo për u qëka. Sepse alë s'ka qenë atërë, s'ka pas lidhje më qëka. Bedri Islamin e kemi bo kryetarë të LPK-s në një moment kur ne jemi përqarë me zveti dhe hajta ashtu. Kam su shumë sene I din të spjegume në një. Dhe tani po o a them në një takim, në Zvicër ka ardhë Ismet Abdullahi, në Sadiune, edhe ky Pajaziti, që ka qenë I Burgosën politikë. Zënë, jo. Më ka dollë me në qenë një ti. Dhe kanë kërku takim që zona e Lapit me u përfaqësu edhe me qenë pjesë e UÇK-s. Ka qenë viti 96. Me sa dijon.
Në verën e vitit 96, kemi qenë në takim bashkë në Tiranë, dhe i është dhënë Nait Hasanit parola dhe vendi ku duhet me taku Zahir Pajzitin. I është dhënë atëherë edhe pseudonimi, duket ka pas pseudonimin e Ali Ahmetit Abaza, diçka që është Abazi, po. Dhe i në taku dikon periferit Prishtinës. Dhe aty ka përfundu misioni ynë. Du të potencoj që Zahir Pajaziti është mbështet fuqishëm, ma shumë se të gjithë të tjerë, për gjitha kërkesa që i ka pasë. Është vërtet që kur ka arë në Tiranë, edhe unë kam qenë Tiranë, mu më është thënë që s'ka nevojë me taku. Po se kam taku, normalisht. E ka taku Azemi. Nuk kisha me thënë që kanë pasë përplasje, por edhe nuk janë datë knaqën nështë ta me njeni tjetër në takim. Por Zahiri ka vazhdu, njëtin organizim e pas, pa marë parasysh, që ka pas njerës të cilët janë përpjek me përdor edhe njeri nëse tjetërin komandant. Kjo ka qenë dobësi e atyne që kanë menu që duhet me komandu pe isi ashtë me komandant të këtu. Unë të pakten nuk e kam asni përpjek e tjilë dhe jam shumë mirë e një vetën që nuk e kam thonë dikuj ure e këte, ose më se prano këte, ose më se vepro me këte, se së dhe s'ka qenë detyre imja, por kjo ka qenë historia e futjes që Zahir Pajazitit në sistemin qendror të UÇK-s. Shtabit përgjithshëm. Jo, në shtab përgjithshëm nuk ka qenë. A zotë Jaliti. Shtab operativ ka qenë. Në shtab operativ. Lejo ta përmbyllim nëse je dakord pjesën e parë të misionit, sepse s'po mundum ta ti përmbledhim gjithë ato që kam planifikuar. Shumë ka. Atë falënderit për mirëkuptimin. Të nderuar televizionistë, kjo ishte pjesa e parë e intervistës me Xhavit Halitin. Në misionin e radhës do të sjellim shumë të pathëna të cilat zoti Haliti do të shpalosë vetëm për misionin Demos. Deri javën tjetër, mirupafshim. Kompleksi Amina do t'jetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do t'jetë atraktiv. Aty do të ngritën ndërtesa 5 kaqe, me vetëm 3 banesa në një kat. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhën moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do t'keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për secilën banesë. As me gjërat tuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon sa po të bleni banesën. Ariani Company, nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të suksesshëm.